Luftimit, tashmë është goditur gjithçka, pra, që nga vija e luftimit deri në territoret në kufi me Poloninë, pra, deri në afërsi të Polonisë. Po, absolutisht, aq sa Polonia ngriti në ajër edhe avionët e saj luftarak. Sepse sasia e numrit Polonia apo NATO? Po Polonia dhe NATO së bashku, po, edhe Polonia të vetët edhe NATO së bashku. Biles gjatë këtij lloj sulmi pati edhe një avion luftë F-16 ukrainas të rrëzuar. F-16. Po, e, pra, e pranuar dhe e konfirmuar edhe nga ukrainasit, po. Një avion F-16. Po, po, po ishe, e pash, e po. pash, e pash si lajm. I cili është avioni i katërt i konfirmuar nga ukrainasit që është rrëzuar. A këto avionët F-16 të Ukrainës për çfarë përdoren? Pra, avioni është përdorur për të rrëzuar këta objektivat ajrore, pra për të goditur dronet, për të goditur raketat, por në këtë goditje sipër nuk është e qartë, pra a ka mbetur i dëmtuar për shkak të ndonjë droni që mund të ketë ditur, mund të ketë shpërthyer në afërsi të avionit, apo është goditur nga raketa nga raketa të tjera ajër-ajër të forcave ajrore ruse. Pra, kjo nuk pra, është mbetet e përcaktuar. Mbetet e papërcaktuar. Por është e konfirmuar rrëzimi i një avioni tjetër, pra, bashkë me humbjen e një piloti. Pra kemi një përmbysje le të themi të të kemi një ndryshim të sistemit, kemi një përmbysje të, e cila shihet në disa pika. Pra, e para kemi një përshtatje operacionale të Rusisë. Që do thotë, kemi në këtë përshtatje operacionale, do të thotë në Rusia tashmë ka kaluar në një mbingarkim të mbrojtjes kundërajrore të Ukrainës. Taktik mbi ngarkim. Më fal se unë do të ndërpres kështu se po. Janë terma ushtarak që unë nuk, domethënë, unë po besoj dhe ata që na ndjekin nuk i kuptojnë. Kemi, shiko, mbrojtja kundërajrore funksionon në mënyrë të përcaktuar. Pra ti ke një njësi të mbrojtjes kundërajrore e ke në një vend këtu, një njësi e ke këtu një njësi të shpërndarë, pra po. Në nivele dhe në shtresa të ndryshme, pra mbrojtje kundërajrore që për shtresa të ulëta, për shtresa të mesme dhe për shtresa të larta, pra që zhvillohet po. Në bazë të raketës që përdor. Dhe në momentin që ai që të godet, lëshon një sasi kaq të madhe. Pra kjo sasi e aq e madhe kërkon angazhimin e të gjithë kësaj mbrojtjes kundërajrore. Dhe kjo kalon dhe, dhe shpesh në mbingarkesë. Pra nuk mund ta përballojë. Në momentin që kjo nuk e përballon, ky quhet mbingarkim. E qartë. I mbrojtjes kundërajrore. Pra, një nga qëllimet është, pra qëllimi është taktik në këtë mënyrë për të mbingarkuar mbrojtjen kundërajrore duke rritur kështu dhe duke detyruar Ukrainën të rrisi kostet e kostot e kësaj mbrojtje, sepse ti duke i përdorur të gjithë nivelin e mbrojtjes kundërajrore, pra edhe të të gjitha shtresave, automatikisht ky është harxhim dhe kjo është kosto për Ukrainën. Po. Pra është kosto e lartë e mbrojtjes kundërajrore. E para. E dyta kemi një projeksion strategjik, pra projeksioni strategjik i kësaj ka të bëjë me goditjen e objektivave jo vetëm në afërsi të terrenit të luftës, pra në afërsi të vijës së luftës, por goditjen e objektivave në të gjithë territorin e Ukrainës deri edhe në kufi, siç thamë, me Poloninë. Ë dhe kjo bën pse është projektim strategjik, për arsye se e detyron Ukrainën që ta shpërndajë mbrojtjen kundërajrore. Sa më shumë, pra si e ka të përqendruar kryesisht po, po. Në zonat afër luftimeve. Dhe kjo të detyron ty ta shpërndash tash mbrojtjen kundërajrore, duke e shpërndarë mbrojtjen kundërajrore, pra kjo sjell sforcim të mbrojtjes kundërajrore. Dhe ky sforcim i mbrojtjes kundërajrore krijon sa më shumë krijon pika të shumta të dobëta në të cilat nesër mund të depërtojnë kollaj raketat dhe dronët pa pasur asnjë lloj kundërshtimi nga mbrojtja kundërajrore. Pra kjo është projeksioni strategjik. Po, po, shpërqendrimi i Absolutisht, pra shpërbërja e saj. Pastaj kemi Por, në vetvete ky operacion i bërë përcakton një sinjal shkurajimi, pra ky lloj ky sinjal shkurajimi ka dy funksione. Funksioni prim, pra ka një funksion, ka dy funksione primare, të brendshëm dhe të jashtëm. Funksioni i brendshëm është që pavarësisht zërave që kanë ngritur në Rusi që shtabi i përgjithshëm ose drejtimi strategjik i luftës nuk është në kapacitetet që të bëjë luftë, pra siç është dyshuar disa herë për shkak të veprimtarive luftarake në kohët e fundit, tashmë këta projektojnë brenda Fuqi. Fuqinë që, shiko, fuqi organizimi, fuqi goditje, sepse normalisht që është edhe fuqi planifikimi kjo. Patjetër. Tregon planifikim të po, po. detajuar, të mirë ashtu. Dhe e dyta, në aspektin e jashtëm, tregon rezistim, rezistencë ndaj presionit diplomatik të jashtëm, pra ndaj presionit diplomatik të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, pra të Perëndimit, që po bëhet ndaj Rusisë për të arritur një armëpushim ose po, pa kushte të pra, dhe për sanksione. Kjo është presion, është rezistencë ndaj presion, rezistencë ndaj presionit diplomatik dhe tregon fuqi përshkallëzimi. Fuqi përshkallëzimi përtej kapaciteteve dhe kohërave që përcakton Bashkimi Evropian, pra që përcakton Perëndimi. E qartë, e qartë. Pra jemi në këtë aspekt. Pastaj kemi vim te një pikë tjetër që është jehona e sigurisë rajonale. Pra pse është jehona e sigurisë rajonale? Deri më sot neve kemi folur që NATO pra NATO ka përcaktuar që Rusia mund na sulmojë, mund ta bëjë. Dhe shikoni tashmë, përdorimi i këtyre raketave, këtyre dronëve deri në kufi, në objektiva në kufi me Poloninë. Siç e thamë, detyroi Poloninë dhe NATO që të ngrinte avionët. E qartë. Pra, kjo tregon që çdo lloj operacioni ushtarak i NATO-s, i, i më falni, i Rusisë në kufijtë e NATO-s është shumë i ndjeshëm për NATO-n. Dhe nuk është larg mendsh që nesër për një përllogaritje të gabuar, për një veprim teknik të gabuar, mund ky përshkallëzim të vijë në përplasje. Sepse nesër, pavarësisht se sot pra, asnjë asnjë nga raketat, asnjë nga dronët nuk ka kaluar hapësirën ajrore të NATO-s, nesër për një përshkallë, për një veprim teknik të gabuar, për një çështje teknike, pra kjo mund të dalë nga trajektoria. Mund të jetë një për një përllogaritje e gabuar ta nxjerrë nga trajektoria të hyjë në territorin e NATO-s, automatikisht kjo do të na sillte në një pra, përplasje. Jemi sërish te jehona e sigurisë rajonale që vazhdon të qëndrojë e pasigurt dhe vazhdon të qëndrojë mbi kokën e, e kësaj lufte. Pastaj kemi edhe pasojën sistemike të luftës, të këtij procesi lufte, i cili ka hyrë në një koncept të ri të luftës. Ky koncept i ri i luftës po shkon në degradimin e kapaciteteve të Ukrainës, jo vetëm të kapaciteteve ushtarake, po të gjitha kapaciteteve të kapaciteteve të, e, ekonomike, edhe të kapaciteteve industriale, edhe të kapaciteteve urbane, sepse janë goditur, përveç janë goditur baza ushtarake të ndryshme, janë goditur qendra të ndryshme të transportit, që bëjnë transport të rëndë, pra që përdoret edhe për nevoja ushtarake, qendra energjetike, dhe gjitha. Dhe kjo ka sjell, do sjell mosfunksionimin e Ukrainës në tërësi si shtet, pra jo vetëm të ushtrisë. Në po. mos si shtet dhe të sjell demoralizim shoqëror. Pra në aspektin që ti shkatërron të gjitha këto, në të gjithë po, po, sjell demoralizim shoqëror, e cila pastaj të çon ty, të detyron që ti të tërhiqesh nga shumë gjëra, sepse nuk e ke shoqërinë që të mbështet në luftën që ti po bën. Dhe ndryshon edhe konceptin dhe tashmë ky koncept ka kaluar nga koncepti i territorit në këtë lloj sulmi që ka bërë në konceptin e shkatërrimit të kapaciteteve, pra i është dhënë përparësi shkatërrimit të kapaciteteve dhe jo marrjes së territorit. Çka nuk ka qenë deri tani. Çka që nuk ka qenë deri më tashti. Pra kemi një ndryshim konceptit të, në këtë me këtë sulm. Dhe pse është bërë tashmë ky sulm dhe nuk është bërë më parë? Për arsye se tashmë rusët janë në kapacitetet që prodhojnë diku rreth 300-320 dron në muaj, pra bëhet fjalë për dron të mëdhej Shahid, pra këta dronët po, po, e mëdhej. E tha dhe Rutte këtë. Po. Dhe aktualisht ata kanë rezerva diku rreth 5000 dron rezerva. Po prodhojnë diku te 320 në ditë. Pra nuk është se do të kemi për çdo ditë sulme me 400 e ca dron, sepse nuk mund ta mbulojnë këtë kapacitet. Por ama tashmë sulmet me dron do të jenë të përditshme. Pra siç kanë qenë edhe dje, edhe sot, pra diku rreth 100 dron, pra do të jetë minimalja do të jetë 100 dron. Do të dhe kështu do të shkojë 2-3 ditë me nga 100, ditën e 4 ose 5 do të kemi 400 ose 500. Dhe kjo sjell atë që tham, shkatërrimin total. A, a lidhet kjo dhe harxhimin e gjitha kapaciteteve dhe energjive shoqërore. A lidhet kjo Dritan me vendimin në samitin e NATO-s që vendet e NATO-s të rrisin me 5% se kemi pasur një deklaratë Lavrovit për për këtë le të themi. Nuk besoj që ky kjo lloj taktike e re që rusët kanë zgjedhur nuk ka të bëjë me këtë, pra ka të bëjë me kapacitetet e tyre dhe ka të bëjë me vendimmarrjen e tyre që kanë planifikuar që këtë luftë ta mbyllin në 2026-ën. Po, Pse them ta mbyllin 2026-ën? Them ta mbyllin 2026 sepse këtë e bazojmë mbi deklaratën e Putinit, i cili para disa ditësh deklaroi që ne parashikojmë që në 2026-ën të bëjmë ulje të shpenzimeve ushtarake. Pra sot Rusia shpenzon 6.3% të GDP-së për nevoja ushtarake. 6.3%. 6.3%. Po. Ishte si deklaratë jo, po unë e mora. Dhe Putini deklaroi që neve në 2026 parashikojmë që t'i t'i ulim shpenzimet ushtarake. Pra fakti që t'i ulësh shpenzimet ushtarake, ndërkohë që je në një luftë, do të thotë që ti planifikon që këtë luftë ta mbyllësh vitin që vjen. A, kjo është logjika. Sepse në rast se ti nuk planifikon ta mbyllësh luftën, pra ta ta mbyllim në aspektin them që rusët, rusët planifikojnë ta fitojnë. Po pra, ndërkohë pra, që marrin... NATO rrit shpenzimet, Putin po, thotë që në 2026 po, do t'i ulim për arsye se do të kemi gjë. NATO nuk NATO pavarësisht shpenzimeve që rrit. Pra NATO nuk i ka çuar ushtritë e saj në luftë. Po lufton Ukraina për NATO-n. Kurse Rusia ka çuar ushtrinë e saj, pa shpenzimet e Rusisë janë shumë më të mëdha. Po. Absolutisht. Pra, në momentin që ai e mbyll luftën, nuk ka nevojë të ketë më 6%, po mund të shkojë edhe ky 5% po, ose 4%, pra si punë, sepse nuk ke harxhime të tjera në aspektin njerëzor, do që t'i mbash me ushqim, t'i mbash me lëvizje, me karburant me të gjitha, pra. Pra kjo po thua paralajmëron dhe unë mendoj që kjo unë logjikoj që kjo në 2026-ën, pra nuk po them në fillimet e 2000, po deri në 2026-ën kjo luftë mbyllet. Prandaj rusët tashmë kanë mbërritur në këto kapacitete të prodhimit industrial të tyre ushtarak, me të cilat parashikojnë që me këto kapacitete goditje të arrijnë të harxhojnë të gjitha kapacitetet ekonomike, ushtarake, shoqërore dhe sociale të Ukrainës. në këtë mënyrë të arrijnë objektivat e tyre. Dhe objektivi i tyre është marrja e këtyre katër ë rajoneve të cilat i kanë Po, po, jo, do do ta diskutoj, po Dritan, ndërkohë që po, po themi që Rusia pas 2026 do t'i uli në le të themi në Kazan, në një qendër aviacioni ku Rusia ndërton bombarduesit e tij të rëndë, po rrit kapacitetin dhe regjia e kisha që para të pamjen nëse është e mundur. Pra, ka filluar të rrisi kapacitetet e në avion. Jo kjo, është ajo, ajo që ishte e kishte vënë përpara. Duhet kemi një kapacitet. Atë hartën që lëvizte kështu. Kapacitetet e prodhimeve ushtarake, e industrisë ushtarake janë tjetër, kapacitetet e shpenzimeve ushtarake janë tjetër. Pra, hyn në kapacitetet në kapacitetet e shpenzimit ushtarak në atë 6.3% të, të Rusisë. Po, Por janë të ndara, pra janë të ndara në industri, janë të ndara në në shpenzime në burime njerëzore. Harxhimi më i madh, po, harxhimi më i madh aktualisht. Janë shtuar këto pikat. Po, harxhimi më i madh aktualisht i Rusisë është harxhimi në mbajtjen e kapaciteteve njerëzore në këtë luftë. Sepse aktualisht ka diku rreth 680.000 forca në Ukrainë, të cilët mbahen paguhen dhe pagesa e tyre është shumë herë më e lartë se pagesa e një ushtari 680.000 forca ruse. Po. Dhe pagesa e tyre është shumë herë më e lartë se sa pagesa e një ushtari që ndodhet në Rusi. E qartë. Pra këto janë shpenzime ekstra dhe në momentin që këto shpenzime ndalen, pra mbaron kjo luftë, atëherë këto shpenzime nuk shkojnë, pra nuk kjo ndalimi i shpenzimeve që ata pretendojnë bëjnë nuk cënon industrinë ushtarake, cënon me shpenzimet pra, që ata bëjnë në luftë. Industria ushtarake do të vazhdojë dhe rasti rasti industria ushtarake do të vazhdojë, por do ndalen shpenzimet e luftës, pra sepse pretendohet që nuk do jetë më luftë, pra ata mund ta marrin, pra pretendojnë që e kanë do i marrin këto territore në dy, deri në fund të 2000 deri nga fundi 2026-s, me marrjen e këtyre territoreve do krijojnë brenda 2026 krijojnë edhe ato zonat e sigurisë për ruajtjen e këtyre territoreve dhe do të ndalen aty, në rast se nuk do të ketë provokim tjetër, pra që ata të marrin diçka tjetër. Regjia, të lutem ma nxirr pak atë hartën për 2026-ën që e nxorëm edhe edhe para disa minutash. Dritan, ndërkohë kjo është pak a shumë një parashikim se ku po shkohet me se ku po shkon Rusia sot me angazhimin që ka marrë. Pra, Aktualisht jemi në këto territore, ndërkohë që po tentohet dhe ajo që parashikohet që Rusia do marrë janë pikërisht këto këto pamje. Pra deri në lumin Dnipro që jo, shpesh nuk mundet ta marrë dot atë. E pra, diskutojmë. Pra, me deklaratën e Putinit që do t'i reduktojnë shpenzimet ushtarake nuk mund të ndodhë kjo, pa me reduktimin e shpenzimeve ushtarake nuk vazhdon më as lufta, pra sepse llogaritet marrja vetëm me Ky është Instituti për studimin e luftës, ë? Që që e thotë. Unë e kam parë atë institutin. Ja ku e kemi Institute po. for the Study of War. Ai instituti është bazuar mbi deklaratat e një ushtaraku ukrainas, i cili për mendimin tim flet në mënyrë jashtë logjike, pasi po ta lexosh edhe edhe shkrimin që ka bërë ky institut edhe instituti shpesh herë referohet që i referohet vetëm këtij zotërisë dhe thotë që është ideja e këtij, por nuk e mbështet askund. Pra e përcakton në disa raste që po, kjo po. lloj është e pambështetur në fakte. Sepse fakti është kjo, pra fakti është shpenzimi ushtarak, në i pari. Shpenzimi në rast se ti, aktualisht edhe me këto shpenzime ushtarake që ka, nuk mundet që Rusia të marrë këto territore. Nuk nuk mundet me këto shpenzime, pra është e detyruar të vazhdojë, nuk po mundet. Po çfarë pra... synonte kjo kjo goditja e re, po themi që u shkoi deri në kufi me Poloninë, nuk është se paralajmëron këtë? Jo, nuk paralajmëron fare atë, po... paralajmëron shkatërrimin e të gjitha kapaciteteve ushtarake, ekonomike, sociale, shoqërore okay, okay. të Ukrainës në mënyrë që duke bërë këto ti humbet mundësinë e mbajtjes të këtyre vijave të frontit, sepse nuk ke mundësi as t'i furnizosh, nuk ke mundësi as t'i mbash, nuk ke mundësi as të prodhosh, as me energji, as me gjë, pra nuk funksionon asgjë, nuk kalon asgjë, plus shoqëria nuk është më për për, për vazhdimin e kësaj lufte, sepse gjë, gjendet e lodhur nga këto goditje dhe automatikisht të gjitha këto territore kalojnë dhe lëshojnë dhe tërhiqen. Pra, ukrainasit në mos të tërhiqen do të jetë shumë më lehtë për të përparuar për forcat ruse sepse ju mungon në aftësia ekonomike, aftësia ushtarake, dhe njerëzore Ukrainës që të mbajë këto territore dhe të mbajë këto vija fronti. Pra për këtë bëhet, për harxhimin e kësaj në mënyrë që ti të mos rezistosh këtu. Dhe pasi dhe unë pretend, mendoj që është vetëm marrja e këtyre territoreve, pas sepse këto kapacitete ka aktualisht. Dhe me deklarimin e tyre që do t'i reduktojmë këto shpenzime në 2026-ën, pa marrë parasysh se kur thot pra nuk është përcaktuar në fillim, në mes apo në fund të 2026-ës, pra reduktojnë shpenzimet, do të thotë që me reduktimin e këtyre shpenzimeve nuk do të kemi më aktivitete ushtarake, luftarake në aspektin e marrjes, pra ecjes përpara, ofensive. Pra të gjitha kapacitetet do të jenë difensive, pra sepse llogaritet që të kenë marrë këto territore të cilat ata i kanë futur në në kushtetutën e tyre. Aktualisht sot për shembull që flasim, Territori i Luganskut është i gjithi nën kontrollin e ushtrisë ruse. Po, e pra, pashë lajm që kjo është po territori i parë. Që e ka marrë, pse ende s'e ka pas, s'ka qenë marrë jo, Lugansku, jo, nuk ka qenë marrë. Lugansku, as Lugansk, asnjëri nga ato s'ka qenë marrë, vetëm tërësisht, ë? Tërësisht. Lugansku.